sot pra vendosa ta vazhdojë pjesën e dytë të emisionit Takim me Kriusin, pikërisht me zotëri Fadil Curin. Krius, shkrimtar, poet, publicist, Fadil Curi. Mirë se vjen në emisionin me pjesën e dytë të emisionin ton pra Takim me Kriusin. Faleminderit, përshëndetje edhe për juve, për gjithë shikuesit. E posaçërisht për juve që jeni duke e bërë një emision vërtet qëllor për kulturën dhe librin. Arsyeja pse jemi së bashku sot me pjesën e dytë të emisionit ton për kulturë është larushmëria e krijimtarisë tuaj letrare në disa zhanre letrare, që është një thesar i pazbuluar për lexuesit ton si në poezi për të rritur, poezi për fëmijë, publicistik letrare, mendime të arta, poema dhe monografi, antologjit letrare, projektet e shumë tjera. Para se të filloj me gjitha këto zhanre letrare, unë e kam një pyetje për juve. Qa ta ja marr mendja se është në interes të lexuesve dhe publikut? Po, në interes të lexuesve edhe publikut është natyrisht që të lexohet sa më tepër. Këtu tani, me gjithë se po vrehet qartë se ka rënje të lexuesve të librit, mirë po shpresoj se me angazhimin e gjithë neve, fillimisht edhe juve mediave të shkruara dhe elektronike, do të arrijmë ta kthejmë vullnetin, dëshirën dhe dashurinë për lexim. Kuptohet, tash jemi në dekadën e dytë mileniumit ri, veç e kemi kalu dekadën e dytë mileniumit ri, kështu që vërtet ma mërmendja, jo vetë mu, po besoj edhe shumicës dërmuese, të mikeve dhe të mizve të penës, se është fillimisht edhe në interes gjithë shtresës shoqërisë që të lexohet më tepër. Tu fillua prej nxënësave të shkollës, me lektyra shkollore, mandej po ashtu për shtresën e mesme, po edhe për shtresën e shoqërisë, leximi çdoherë sjell vetëm dobi. Kështu që vërtet është knaqësi nëse arrim që ta rikthejmë vullnetin, dëshirën dhe dashurinë për lexim tek çdo lexues. Mirë, cili është roli i krijuesit, poetit apo shkrimtarit në shoqërinë dhe për lexuesit? Po zakonisht çdo shkrimtar, çdo poet, poete, çdo krijues ka dëshirë që të lexohet libri. Është pyetje shumë me vend që e shtruve, po roli objektiv i shkrimtarit, poetit, krijuesit duhet jetë sa më pozitiv, pra të ketë sensin që ta tërheq lexuesin për lexim, ta gëzoj lexuesin, ndërsa lexuesit i mbetet që gjatë leximit të veprës të zbuloj ato thesare që fshehen brenda librit që i kanë shkruar shkrimtarët, poetët dhe krijuesit. Pra, me pak fjallë, shkrimtarët, poetët dhe krijuesit e mirë janë ata dhe ato shkrimtare që kur shkruajnë i vënë veprim mendjen, dorën dhe zemrën. Cëllat janë veprat tua me poezi për të rritur deri më sot? Po, veprat e mia me poezi për të rritur ndoshta po mund fokusohesh edhe atje, janë këngë lot, janë vargje mbigur, gjuha e trullit tonë, bashkautori jemi me profesorin Zymer Mehani, këto janë të poezi për të rritur që kam arrit deri tash të ndjen dritë. Cëllat janë vepra tua me poezi për fëmijë të realizuara po ashtu deri me sot, deri me ditën tash këtë kohë? Po,
Librat me poezi për fëmi janë gjerme tani të realizuara dy. Libri parë është bëtuar në vitin 2012, është titulluar nga gëzimi Fluturoj, ndërsa libri dytë është bëtuar në vitin 2020 dhe titulluar në kraharor të gjyshit. Janë libra vërtet me vlerë për lexuesit e vegjël, kanë sens pozitiv, kanë tërheqshmërinë në lexim dhe janë mjaft të kërkuara edhe sot kur po bisedojmë tregun tonë, mirë po në pamundësi që të ribotojmë nga njëherë, na duhet edhe të ndonjë donatori dhe të komunës. Po, ato publicistiko letrare? Libra publicistiko-letrare gjerë me sot kam arritur t'i bëtoj disa prej tyre, mund t'i përmendi edhe sot që i kam këtu prezent, është libri Djalit të Kosovës, dedikuar dëshmorit, mund të fokusuar, dedikuar dëshmorit, Ferit Surri. Mandej është libri Intervenimi NATO-s, dhe drejta historike popullit të Kosovës, si dhe është një libër tjetër për kushtim, po ashtu ka edhe publicistik, është balada bardhë për dëshmorin i Stref Curri. Po, vepra tua tash është edhe pasi jemi me një pandemi, me një vështërsi në jetë, duhet të mendojmë pak ma mirë, ma pozitiv. Cëllat jënë ato vepra tua, mendimet arta? Po, gjerë me tani, sa e përket librit me apotheoza dhe fjallë të urta, kam arrit të nxjerë librin e parë, mendimet e arta. Në pregatitje kam edhe një libër, po ashtu pjesën e dytë të librit, po ashtu i njëjtë titulluar mendimet e arta. Mirë po, për momentin do të thotë situata ekonomike, po e bandë vetën që nuk po ka mundësi të nxjerrë në botim. Se për këtë botimit parë, jam falenderues profesorit Lek Preqi dhe doktor profesorit Kenneth Andersenit, të cilët ata ishin, cilët me ndihmuan për të nxjerrë dritë librin Mendimet e Arta. Ti gjatë krim të arisë tonë ke shkruar edhe monografi. Po. Dhe nga tregon pak ma tepër, cilat ju në të realizume dheri me sëtë? Po, monografi dhe gjërë me tani kam arrit të realizoj dy pjesë të fshatit Mazgët, është të të luar monografia fshatit Mazgët për gjatë kohërave të historisë, pjesë e parë edhe dytë janë të realizuara, ndërsa pjesën e tretë shpresojmë në qoftë se në ndihmën komuna, si kur që me kanë ndihmuar në dy pjesët e para, komuna dhe bashkëqytetarët, besoj që edhe pjesë e tretë dhe jetë së shpejti në durët e lexuesve. I janë falenderues, natyrisht, komunës edhe bashkëqytetarëve që mund t'i përmenin veçanti edhe me emrat, disa prej të cilëve kanë ndihmuar pak ma tepër, si Nazmi Sigiroqa, Afrim Krasniqi, mandej Bajrush dhe Periz Kozmoqi, mandej kem edhe tjere në Vergra Qepse, disa tjere, mirë po pjesa dërmuse, bashkëtetarve, thuj se kanë ndihmuar në realizimin e këti projekti. Ti posë që i kryus, shkruan libra, dhe i edhe kryredaktor, redaktor, recezent i disa librave, të cilat jënë shumë e deritashe dhe të cilat do të shkruan, natyrisht, cilat jënë ato që do t'i veqojshë ti, ma tepër. Ato mund të fokusuash, janë ato, gjerë me tani janë kryeredaktor i libri Dashuria për Vatër dhe Nuk Shuhet Kur, e profesorit Behram Hoti, është një përmbledhje e mirë, cilën ka rritë profesori të bëjë,
mendime naturisht edhe tonë, kemi arriti ndihmuj, dhe ka dalë, dhe të të fusi par, i veprës dashuria për vatër dhe atë dhe nuk shuhet kur. Në pregaditje është edhe opusi i dytë, shpresoj që së shpejti do të jetë i gatshëm për botim. Natërisht i falenderojmë edhe donatorët, të cilët i kanë ndihmuar profesorit Behram Hoti që ta nxjerrë në dritë atë vepër si Agim Antoni edhe disa shokë tjerë. Po kalëm tek ki këtu në dhomën tame të punës, ku shumë të në kohës e kalën, them edhe një orar të punës të mirë. Besa dhe të lëtë shumë kuptohet. Cilat jënë mirë njohjet? Cilat, edhe me cilat klube letrare ki bashkëpunim, këtu po shofim, si shofim të fokusu me kamerën ton, shumë mirë njohje. Natërisht edhe në rjetët sociale si në Facebook, të gjithë ata ardashtësit të librit mundën me pa që i ke prezentu me të gjitha ato. Cëllat, s'pari po shkojmë të klubet letrare, me cëllat klube i ki bashkëpunim? Po, fillimisht dhe tëtë kam qenë antar i klubit letrar Fari Faziu, që nga viti 2002, veprimtarin klubi letrar Fari Faziu kuptohet e ka filluar qysh viteve 90-ta, mirë po më aktiv kemi qenë dhe tëtë që nga viti 2002, kam qenë shumë aktiv, dhe në vitin 2017, më ndëj që nga viti 2017, jem antar i lidhë shkrimtarëve të Kosovës, mund Kosovës të edhe në librezën që e kemi të antarësis. Asaj për këtë bashkëpunime me klubin letrarë, vërtet kemi bashkëpunim me klubin letrarë artë klub Rifat Kukaj nga Drenasi, më ndej me klubin letrarë Pët Guri nga Istogu, me klubin letrarë ABC-në Poetike nga Shkupi, dhe disa klube tjera, po edhe me shoqatën kulturore Jehona Shqiptare nga Tirana, ku presidente është zonja Margarita Gjepa, artiste e popullit, edhe zonja Zamira Koranci. Kur u përmendë klubi letrar i Istogut, Pët Guri, me siguri ke bashkëpunu edhe me Ismet Demen, po që është edhe drejtori, po është edhe artist, si ka muzika populore, ka muzika folklorike, kështu. Qarë impresioni ki ndaj qësoj shoqatët Pët Guri? Se me të vërtet kanë disa veprimtari shumë të mira. Po, ata kanë një lërëshit veprimtarive që vërtet është për gjitha lavdat edhe është një shembull përthuaj se për shumë klube tjera letrare. Unë vërtet kam qenë impresionuar edhe pse vetëm dyherë kam marrë pjesë ato në ato takime, herën e dytë bili kam qenë edhe finalist i përzgjedhur, që e dëshmonë edhe me njuhja që në është ndarë. Mirë po ata janë përgaditur gjithë si në radin. Për të ardhmen, natyrisht që i pata bo njuhë të rajë edhe maheret, dhe thëtë e kam librin, thëjse në përfundim e sipe është në gjuhën Shqipe dhe Norvegjeze, përshëndetjet nga Kosova, ose Hilsen Frak Kosova. Mandej e kam pjesën e dytë fjallorit po ashtu shqip-norvegjisht, që shpresoj në qofë se me punën shëndetit, deri ka fundi vitit do të aprofundoj. Vandej e kam ndërshkrim edhe pjesën e dytë të librit Mendimet e Arta, po ashtu të regova që e kam edhe në pjesën e tretë të librit Fshati Mosgjet për gjatë kohërave të historisë do të është monografi. Mesajët drejtuar gjithë lexuesve
și qësve institucionale për në fund. Po, mesajë, naturisht se ne shkrimtarët edhe poetët mesajët i dërgojnë përmes rreshtave dhe përmes shkrimeve, përmes opinioneve tona, shpresojmë që do të japë një mendim që edhe do të vlerësohet, besoj, nga shoqëria dhe nga institucionet, të punojnë me dignitet, të punojnë pastër, të punojnë me urtësi, të punojnë me menqëri, dhe vërtet të japin rast ose të japin vend të pune atyre njerëzve që vërtet punojnë, dhe jo atyre njerëzve të cilët vetëm shkojnë pothuaj se kot edhe i marrin qëto paga, sa për qenë vetëm fizikisht, por nuk punojnë. Fadil, mësova prej teje diçka. Kur ma the që ti përmeni edhe tri poema që i ki shkruar, se rallë ku shkruan poema këtu në Kosovë. Ti ki shkru tri poema për presidentin e parë të Republikës së Kosovës, pra doktor Ibrahim Rugovën. Gjatë që me vërtetë të tri libra, faktikisht tri poema, ja ki kushtue presidentit. Mësova që... Ma vonë edhe kem emëru edhe shkullën, doktor Ibrahim Rugova, për nderë që ai ka qenë këto mësim dhëndës. Mirë po, për kushtimet poetike, të Rugova e kam gjithë atë dorën e ngrohtë tina, që është së nëzëndës kur isha. Mirë po, një periudhë kohore, kaloj bukur e gjatë, o ne i pata lecuar edhe veprat e presidentit historik, doktor Ibrahim Rugovës, ka qenë Pavarësia dhe Demokracia, një nga veprat cilat e kam lexuar dhe rilexuar disa herë. Mirë po, unë vendosa ti dedikohëm për kushtimit me poema, do të thotë poemat janë tri vëllime, vëllimi i parë, i dytë dhe i tretë, dhe janë të pak shkëputura, do të thotë gjitha vargjet i dedikohen presidentit historik doktor Ibrahim Rugovës, presidentit namshëm. Unë e kisha pos dëshirë, falemderoj komunën tonë, Drejtoratën e Kulturës, po edhe për bashkëpunim gjitha shoqatat dhe klubit letrare që kemë. Mirë po, në veç anë ti, dhe doja ti falenderoja edhe disa shtepi botuse, për shembull shtepia botuse SAS me pronar Sabetian, shtepia botuse Prokull Pres me pronar Zëfat Mirhalimin, ma ndej shtëpim botuse Rëgova Art dhe në Emë Kërmendin, shtëpim botuse Meshari me pronar në Zirë Prokshin, shtëpim botuse Lena Grafik me pronar Hajdar Fejzullahin dhe shtëpim botuse Grapi Këllëhus me pronar Endret Alion. Mirë po, në qofë se me lejohet, dhe dheja ti përshëndes edhe disa donatorët të cilët vërtet është një merit edhe një pjesë e punës tonë që ka dhënë dritë, është merit e atyne, do të ishte me katë në qofë se të pakten, nuk i falimderojmë për kontributin e tyre që kanë dhënë. Dërta lenë për të përmendur Ismet Begolli, Nazmi Sikiraqa, Ljëllëzim Mjeku, Enver Grajqevci, Nazmi Feka, Enver Pakashtica, Afrim Krasnici, profesori Kenneth Anderseni, Josef Martinseni, profesori Imri Trena, Agim Antoni, Kazmend Islami, Musli Pasjaqa, Adem Deshishku, me gjithë curri, e shumë mes tjerë të cilët vërtet falë tyne këto vepra edhe kanë dalë në dritë. Do shta do kanë të këmë harruar, por shpresoj që hera e tjera do të kemë rastin dhe pra të falenderoj. Unë të falenderoj shumë për kohën që ke kushtuar emisionin për kulturë, ta kemë me kryusin, dhe zotit jep shëndet të plotë dhe të na shkruash edhe ma shumë libra, që të him pak në fazën e leximit e jo vetëm në internet, Facebooka dhe kështu tjera, po edhe të lexojmë, të pushojmë pak trunin. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe për juve,
stafit të të Mitrovicës, se vërtet, më mërmendja, po edhe opinionet që kam biseduar edhe me misi tje shok, janë vërtet të qëlluara këto emisione që po i bani për ta mbjellur dhe kultivuar dashurinë për lexim, dashurinë për librin, duke filluar nga fëmijë në pankat e shkollës e gjerë të shtresa e moshuar, sepse leximi sjell dobi për secilin. Faleminderit. Faleminderit.